E trisht, mbyllësyt për gjithmonë pedagogja e njohur. Ndahet nga jeta në mënyrë të parakoshme pedagogja Departamentit të Matematikës në Fakultetin e Teknologjisë së Informacionit në Durrës, Daniela Halidini Qendraj. Lajmin e trisht të ndarjes nga jeta të pedagoges e ka dhënë universiteti, i cili shkruan se nga sot, Daniela do t'i mungojë shumë familjes, miqve, kolegve dhe studentëve të saj. Profesorisht Daniela do të kujtohet nga të gjithë ne si pedagogja plot pasion, njeri me vlera të mëdha, e mençur, e dashur, e zemërgjerë dhe e buzëqeshur. Ka qenë nder dhe privilegj për të gjithë ne që patëm fatin të njihnin dhe të punonin pranë saj. Faleminderit e nderuar profesoresh Daniela për kontributin dhe vlerat e jashtëzakonshme që ke dhënë, të qoftë lehtë rruga drejt dritës, thuhet në postimin e universitetit.